Ai është Totorina, mafiozi më i pamëshirshëm në historinë e njerëzimit, njeriu më i egër për sa i përket krimit të organizuar. Pak para se të vdiste në burg, organet e burgjeve italiane i kapin një përgjim, se i gjithë eksplozivi që kishte përdorur për të vrarë gjykatësit në vitet 90-91 kishte ardhur nga Shqipëria. Hetimet u kryen, por asnjëherë nuk u gjetën prova. Për cila ishte e vërteta e gjithë kësaj historie? Në 19 korrik 1992, gjyqtari Paolo Borsellino u vra gjatë një masakre në Via D'Amelio, Palermo, së bashku me 5 burrat e eskortës së tij. Pranë panesës ishte vendosur një makinë autobomb. Korrik 2013, Totorina përgjohet në burg në Biz 41, teksa bisedonte me bosin tjetër mafioz Alberto Loruzo për vrasjen e Borsellinos. Nga përgjimet, rezulton se në këtë masakër kishin marrë pjesë 4 persona, mes të cilve edhe ai që i zuri vendin, Matteo Messina Denaro. 3 ishin italian, por një ekspert kishte ardhur posaçërisht nga Shqipëria. Përgjimi nuk do të bëhej publik për disa kohë sepse kërkoheshin prova, por e gjithë biseda ishte më aq shumë kohë sa edhe sot ekspertët italian nuk mund ta zbërthejnë dot. Biseda ishte në ajër, diskutim nga qelia në qeli. Por sa e vërtet mund tjetë kjo dhe pse hetuesit italian mendonin se shqiptari ishte pjesë e bombës? Bombën e ndërtoi për 4 ditë me radhë ky njeri, Gaspare Spatuza. Ai u arrestua në 1997 dhe në 2008 u bë bashkëpunëtor i drejtësisë. Në dëshmitë e tij ai tha se ndërsa ndërtonte bombën në garazh, me të ishte edhe Renzino Tinirello dhe një i huaj që nuk fliste fare. Spatuza nuk e kishte parë kurrë. Nga bombat e Spatuzës janë vrarë më shumë se 40 persona. Edhe Spatuza në dëshminë e tij thotë se i huaji ishte ekspert në ndërtimin e makinave bomb. 3 vjet më vonë, Totorina e identifikoi personin si shqiptar. Hetuesit mendonin se ai donte që t'i ngatronte dhe që të mos identifikoi personin i tretë, dhe se ai mund të ishte shqiptar, por që gjithsesi Rina nuk mund të kishte marrë informacion mbi dëshminë e Spatuzës, për shkak se ishte në Biz 41 të rrept. E me gjitha të, edhe ky aludim binde poshtë se Totorina mund ta kishte marrë në ndonjë formë korruptive këtë informacion nga kontakti me gardianët e burgut. 17 nëntor 2017, në moshën 87 vjeçare, njeriu më i egër në historinë e krimit të organizuar në botë vdes në burg. Korrik 2021, pas afro 4 vjetësh se kishte vdekur Rina, hetuesit italian bën publike përgjimet e tij ku flitej edhe për vrasësin e Borsellinos. Një shqiptar i heshtur ekspert bombash. Hetimet 8 vjeçare nuk e zbuluan asnjëherë. Media vetëm aludoi. Rina foli për një burr nga Shqipëria. Misteri për Mister X thellohet. Faktet janë të qarta. Rina flet për rrugën D'Amelio dhe për shqiptarin. Shkota gjesh, një CIA erdhi vetëm nga Shqipëria, shkota gjesh një ekspert CIA. Këto ishin fjalet e Rinës. A mund të ishte një kod? Shqiptarët përmenden kudo ndonjëherë dhe pa të drejtë. Por kjo ishte një përmendje nga bosi i bosve. Ka një tjetër aludim për një lëndë eksplozive të ardhur nga Shqipëria. Por këtë radhë, ngjarja tronditi vërtet botën. Një gazetare u hodh në erë. Kjo është Dafne Anne Caruana Galizia, shkrimtare, gazetare dhe aktiviste kundër korrupsionit në Maltë. Shkrimet e saj ishin raporte mbi korrupsionin qeveritar, nepotizmin dhe akuzat për pastrim parash, lidhjet midis industrisë lojrave të fatit, të Maltës dhe krimit të organizuar. Galizia botoi artikuj për dekada, pavarësisht kërcënimeve dhe padive që merrte her pasere. Në 2017 zbuloi informacione dhe pretendime në lidhje me një numër politikanësh maltez në skandalin më të madh financiar në botë të dekadave të fundit, Panama Papers.
ndërsa po mbaronte hetimet gazetareske në 16 tetor 2017, Galicia u vra afër shtëpisë së saj, ku një sasi e konsiderueshme eksplozivi shpërtheu brenda automjetit. 2 vjet më vonë, policia e Maltës arrestoi këtë njeri, Jorgen Fenek, një ndër biznesmenët më të mëdhenj maltez, vetëm 30 vjeçar. Ajo operon në fushën e kazinove dhe hoteleve luksoze në Maltë, si dhe ishte bosi i një kompanie gazi trekomshe, maltezo, azerbajxane, gjermane. Ai ishte numri 1 i dyshuar në Maltë, si njeriu që kishte dhënë rryshfet ministrave maltez. Përveç tij u arrestuan dhe dy vëllezër si autor që vendosën bombën. Media më e madhe në vend gjatë hetimeve nxori shkrime se eksplozivi ishte bler në Shqipëri. Në Maltë shtehet e vështirë të gjesh lëndë eksplozive, ndaj ajo ishte importuar. Por hetuesit maltez hoqën dorë shpejt nga kjo ide për shkak se një tjetër burim informoi se eksplozivi kishte ardhur nga Sicilia. Ata menduan se meqë shqiptarët kanë lidhje me mafia në Itali, thjesht transportuesi i eksplozivit nga Italia në Maltë mund të ishte shqiptar. Por edhe kjo ngeli hipotezë dhe nuk përbënde thelbin e hetimeve ndaj gazetarës së vrarë ndaj u lasi çështje dhe ngeli thjesht një spekulim. Julian Sinanaj na e shpjegoi qartë se si ndërtohet një bombë, se si vendoset ajo dhe cila është gjaktopsia me të cilën kryen krime. 28 prill 2011, Shqipëria kishte kaluar një periudhë pa shpërthime Tritoli, kur ato u shfaqën në Vlorë në mesin e 2011-s. Një atentat me telekomandi mori jetën një 38 vjeçari, Renato Abazit. Makina u hodh në erë në ecje e sipër. Ajo ishte një Opel Corsa. Me to u thonin edhe 3 persona të tjerë, të cilët për fat të mirë shpëtuan. Ngjarja ndodhi në mes të ditës në Skel, në qytetin bregdetar të Vlorës. Zona dihet që ishte mbi populluar në çdo kohë të vitit dhe në çdo orë të ditës. Por në automjet ishte vendosur jo më shumë se 200 gram tritol, aq sa duhej vetëm për të ekzekutuar shënjestrën e atentatit. Eksplozivi ishte vendosur nga një ekspert për shkak se kishte gjetur vendin e dur në automjet dhe kishte parashikuar forcën e shpërthimit, e cila e ngriti në një krah automjetin. Ata e kishin vendosur atë poshtë sedilës së shoferit. Kjo ishte një ndër ngjarjet më të rënda në Vlorë që do të fillonte një seri të vërtetë. Nën shtator 2011, ngjarja më e bujshme, ajo e vrasjes së gjyqtarit Skerdilajt Konomi. Në të njëjtën mënyrë si vrasja e prillit ndodhi dhe ajo e gjyqtarit. Makina ishte në lëvizje kur shpërtheu nga një mine telekomanduar, duke i e njëjta dorë. Gjyqtari ishte duke udhëtuar me një automjet tip Benz me targa të Vlorës. Sasia eksplozivit këtë radhë nuk ishte 200 gram, por 500. Edhe gjyqtarit ja vendosën pikërisht nën sedilje. Vrasësit donin siguri, duke që për të ishte paguar më shumë se në rastin e parë. Makinat Benz që përdoreshin aso kohë mund të hapishin lehtë nga hajdutët dhe ata kishin vendosur bombën gjatë kohës që ajo ishte në parkim. Për të siguruar që gjykatësi donte të merrte pikërisht këtë makinë të familjes, makinës tjetër në pronësi të tij që nuk mund t'i vendosnin dot tritol, i shpuan goma dhe i çan sadokartin që të mos përdorej atë ditë. Vrasësit duket se ishin një grup i sofistikuar dhe e dinin çfarë bënin. Për të siguruar se nuk ishte një grup i tillë, po dy të tilla në Vlorë aso kohë do të sjellin një tjetër shpërthim të ndodhur në vitin 2014. Ishte një tentativë për të vrarë një kryetar komune në atë kohë. Kryetarin e komunës qendër në Vlorë, Fredo Berberin. Aty ju vu jo më shumë se 150 gram C4 në automjet. I mjaftueshëm për të ekzekutuar këdo, por eksplozivi këtë radhë ishte vendosur në mënyrë të tillë, pa llogaritur se ku do ta merrte forcën shpërthyese. Për fat të mirë, i shkreu i komunës ja doli të jetojë. Pas një ndërhyrje kirurgjikale dhe më shumë se afërsisht rreth 2 muaj shërbim spitalor, ai u rikthye detyrës së tij në prill të po atij viti, por hoqi dorë nga politika dhe nuk u fut më në zgjedhjet e mëpasshme lokale. Mendja ishte e njëjtë, duke i si imitim. Vrasja do të bëhej në mes të qytetit dhe shpërthimi do të krijonte panik kudo. Porositësit e këtyre vrasjeve mund të mos kenë qenë gjaktot, por ekzekutorët ishin të pamëshirshëm, edhe pse në këtë rast duket se dështuan.
policia gjedi një copë të kartës së telefonit, e cila kishte aktivizuar shpërthimin me telekomandë të bombës. Lënda plasëse ishte vënë në mjetin tip Ford Mercedes-Benz, por ata nuk ishin mundur dot të hapnin derën e Benzit, ndaja kishin vendosur atë në gomën e automjetit. Pas shpërthimit, automjeti u përplas me dy makina të tjera të parkuara. Ngjarja aso kohe alarmoi të gjithë politikën. Në të dyja krahat bëri zhurmë të madhe. Pas kësaj Vlora do të binte disi në qetësi. Arsyeja, në 25 janar të atij viti në Tiranë do të arrestohej Julian Sinanaj. Por ai nuk është i vetmi në 30 vitet e fundit. Ka edhe të tjerë. Jo kaq ekspert, por më të tmerrshëm, më të egër në mënyrën se si veprojnë. Por ndërsa Sinanaj ishte në burg, një tjetër person u ekzekutua me shpërthim në automjet, ndaj që më përpara mendoi se kishte dy banda që vendosnin tritol në këtë qytet. Isuf Brahimaj u ekzekutua në mëngjes, rreth orës 7:15 minuta, pas shpërthimit në automjetin e tij Mitsubishi. Ai mbeti i vdekur në vend, ndërsa pasagjeri i automjetit, një vajzë e re, mbeti e plagosur dhe mori djegje të rënda në trup, fraktura të shumta. Ekzekutimi ndodhi në kryqëzim në rrugën transballkanike të qytetit të Vlorës. Lëndime të lehta mori edhe një kalimtar i rast. Sasia e vendosur në automjet nuk u vërtetua asnjëherë, por mendohej që ishte më shumë se 300 gram. Shpërthimi ishte i fuqishëm dhe ishte i vendosur i gjithë në të njëjtën kamë drejtuesin e mjetit. Edhe këtë radhë, autorët kishin mundur ta vendosnin brenda në mjet. Për të siguruar, bombabërësit kishin krijuar një bombë artizanale që do të shpërthente 3 herë brenda pak sekondave. Tre kallëpe tritoli ishin të lidhura me fitil të shkurtër për të kryer një shpërthim të sigurt. Askush nuk mundi ta merrte vesh se si kishin arritur të vendosnin brenda ndenjses së automjetit të viktimës. Automjeti ishte hapur dhe mbyllur sërish nga atentatorët. Në këtë përfundim doli policia pasi makina kishte kohë pa shkuar në servis. Asnjëherë nuk dolën rezultate konkrete për këtë vrasje. Edhe kjo tronditse. Viktima kishte qenë edhe një herë tjetër shënjesër e një atentati. Një sasi e konsiderueshme lënde plasës e i u vendos në një makinë tip Jeep, ndërsa shpërthimi ndodhi në ecje e sipër. Eksaktësisht ndodhi rreth orës 10:20 minuta të datës 27 nëntor 2017, pranë kodinës së Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Vlorë. Shënjesëri ishte Ines Hajrulla, 25 vjeç. I riu që mori djegje dhe fraktura të rënda doli nga automjeti dhe kërkoi me një ndihmë. Në fillim kalimtarët kanë qenë në panik, por më pas i dhan atij ndihmën e duhur. Atentatorët e ruajtën mirë të riun dhe e kryen atentatin nga shumë afër. Ai ishte i vetëm në makinë. Policia doli në përfundim se ishin vendosur më shumë se 300 gram tritol për ta ekzekutuar dhe se kishte ndërhyrë brenda në automjet. I riu arriti të mbijetoj sulmit, falë edhe ndërhyrjes së shpejtë të mjekëve. Ai humbi njërën këmbë. Policia tha se ishte një person me aktivitet kriminal dhe asnjëherë nuk kreu hetime të plota për të dalë në ndonjë përfundim të këtij rasti. Një 23 nëntor 2018, do të kalon dhe pothuaj se një vit nga ky shpërthim kur u registrua një tjetër atentat për të ekzekutuar një biznesmen. Ora 16:35 minuta, një makinë u hodh në erë në ecje duke lënë të plagosur rënd drejtuesin 48 vjeçarin Agron Alushaj. Ngjarja e rënd u regjistrua në lagjen kushtrimit të këtij qyteti. Sipas policisë, makina e tipit Benz po dilte nga lavazhi dhe gjatë lëvizjes shpërtheu pasi ishte vendosur eksploziv. Këtë radh bombanvëdhësit e kishin vendosur në pjesën e pasme të makinës. I plagosur i 48 vjeçari Agron Alushaj u dërgua me urgjencë në spitalin e Vlorës dhe menjëherë u nënshtrua ndërhyrjes kirurgjikale. Shpërthimi ishte i fuqishëm dhe i dëmtoi atij gjymtyrët. Alusha ishte biznesmen në fushën e ndërtimit, ndërsa kishte në pronësi një gurore në fshatin Trashovic. Policia asnjëherë nuk zbardhi dot në i detaj në lidhje me këtë ngjarje. Ndonjëherë duhet kesh edhe fat. Historia që do të tregojmë ka ndodhur në Tiranë. Vetëm 5 metra përpara se të vendoste bombën, ajo i shpërtheu në dorë, për cila ishte shënjestra e tij. Pamjet që shihni në ekran tatoj në vitin 2005. Një histori e largët. Atëherë kur bombabërësit ishin ende amator, nuk përllogarisnin dot asgjë. Kjo histori përket një të riu të cilët i plasi bomba në dorë.
Pallati ku do ta vendoste bombën ishte një pallat ku ishin strehuar një sër drejtuesisht të lartë të policisë asokoe. Grupi hetimor, edhe pse nuk e zbardhi dot çështjen deri në fund, mendoi se shënjestra e atentatit ishte ish drejtuesi i policisë së Elbasanit dhe ish shefi i krimeve në Lushnjë, Xhavit Shala. Bomba ishte porositur nga banda e Lushnjës. I riu që kishte marrë përsipër për ta vendosur ishte po nga Lushnja dhe ishte një antar jo i rëndësishëm i kësaj bande. Bomba ishte artizanale dhe ishte ndërtuar me një celular. Të riut ishte dhënë vetëm adresa ku do ta vendoste dhe përpara se të bënte këtë gjë duhet të hapte celularin. Bomba do të shpërthente me anë të thirrjes telefonike që do t'i bëjë numrit që ndodhej në aparat. Kur i riu i ndezi telefonin, Bomba i shpërtheu në dorë. Arsyeja ishte një mesazh telefonik që i erdhi nga kompania celulare, një mesazh që i shkonte çdo abonenti të ri. Kompania e kishte standard, numri ishte i sapo bler dhe vetëm ishte aktivizuar. Në 2005-ën, numrat ishin me karta rimbushse. Mesazhi i dha dridhjen dhe përçoi menjëherë ndezjen automatike të bombës. Këto janë pamjet se si u shkatrua pothuajse gjithë hyrja e pallatit. Më shumë se 2 muaj u morën hetuesit për të gjetur se cili ishte personi që kishte humbur jetën në këtë atentat. Askush nga familjarët e tij nuk e kishte deklaruar zhdukjen. ADN-ja e të riut që humbi jetën në këtë atentat u dërguan në Itali. Më pas u gjetën të dhënat e tij dhe u arrit të identifikohej. Por banda nuk e mori përsipër asnjëherë këtë atentat, ndaj dhe ajo nuk u akuzua asnjëherë për këtë krim. Asnjëherë nuk u gjetën provat mjaftueshme se kush ishte porositësi i saj. Grupi hetimor u bind që shënjestra e sulmit ishte ish drejtori i policisë vetëm për faktin se 3 muaj më vonë atentatorët sërish nuk u qëndor, por i vendosen atij një tjetër bombë artizanale në automjet. Bombën përpara se të shpërthente e gjeti një mekanik pasi makina kishte një defekt. Shpërthimi në dorën e bombavënësit është një ndër rastet më të rralla ku atentatorët kanë humbur jetën. Bombambërësit, kjo është edhe tema e emisionit. Po cili është bombambërësi më i njohur në historinë botërore? Dhe cili është bombambërësi më i njohur në historinë shqiptare? Si mund të kthehet një njeri që nuk do të duket në shoqëri në një bombabërës i rrezikshëm dhe vrasës i ftohtë, i akullt? Julian Sinanaj na shpjegon qartë çdo gjë. Ai nuk është thjesht një bombabërës që e ka mësuar zanatin e tij në YouTube. Ai është një ekzemplar i rrallë i botës së krimit. Çdo produkt e nxjerr shoqëria dhe Julian Sinanaj nuk është një produkt i shoqërisë shqiptare. Ai është një produkt i shoqërisë greke ose më saktë i botës së nëndhëshme në Greqi. Atje ku pjesa më e keqe e kombeve takohet në underground. Në Greqi nuk operojnë në trafiqe vetëm shqiptar. Aty ka afrikan të çdo lloj komësie që merren me trafik. Aty ka georgian dhe armen. Aty ka edhe rus. Rusët gjenden kudo në çdo lloj shteti dhe janë të rrezikshëm. Një i tillë e mësoi Julian Sinanajin se si të jetë një ekzemplar në llojin e tij, vrasës, i vetmuar dhe i ftohtë. Trajnime për ekzekutor me pagesë. Sinanaj u vendos në Greqi që i vogël, ndërsa familja e tij e la Elbasanin për Athinën. Ka shumë familje në Greqi që nuk rezistojnë dot gjatë, ata u ndan, ndërsa Juliani zgjodhi të jetojë me tëmën. Ndaj dhe kur ju ofrua të merrej në mbrojtje familja e tij, pasi u bë i penduar ai refuzoi. Nuk kishte askënd, ai kishte kohë larg familjes. Profesori i Rusisë e zhvilloi atë e gjetin momentin e duhur. Pa ndonjë dashuri dhe me një zell për të qenë çdo gjë, vetëm jo asgjë në shoqëri, ashtu siç ishte ndjer deri në atë kohë. A i u instruktua nga më i miri. Rusi e mori shpërblimin e ti. Nxënësi vrau në Greqi ai sa i mori porosi. Kur filloi të bjerë në sy, ai e largoi Sinanaj. Ky i fundit u kthye në Shqipëri, por nuk dinte çfarë të bënte. Profesioni i tij ishte vrasës, si ata në filma. Profesioni i tij ndërkohë ishte edhe bombavënës. Njësoj si diktatorët apo tregtarët e Zarzavat. Ai shënonte në çdo bllok, çdo porosi për jetë njerëzish. Kur e dërguan në poligon pas arrestimit për të vërtetuar nëse ishte vërtet aqitës sa kishte rezultuar në vrasjet e kryera, me të dyja duart ai shënjestroi 10. Një njeri i tillë që jep prova prokurorisë se ai është vërtet vrasësi më perfekt në Shqipëri, absolutisht ka diçka që nuk shkon. Profesori i tij rus e ka mësuar se kur vjen fundi pranoje, asgjë nuk mund të fshihet. Bombabërësi artizanal më i rrezikshëm në historinë botërore është Teodor Kazinski. Ndërsa Julian Sinanaj u kap pas 10 vitesh profesion, nga të cilat vetëm 3 në Shqipëri, Kazinski u kap pas 2 dekadash nga FBI-a në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai do të njihej në vitin 1978 me shpërthimin e bombës së tij të parë, primitive,
të bërë vetë në një universitet të Chicagos. Për 17 vjet me radhë dërgonte me post bomba gjithnjë më të sofistikuara, që vran 3 amerikanë dhe plagosën dhe lanë të gjymtuar, më shumë se 30 të tjerë. Ai mbulli frikë dhe panik kudo. Grupi i punës që ndërtoi FBI për të arrestuar atë ishte më shumë se 150 hetues dhe analist. Ishte aq psikopat sa viktimat i zgjidhte totalisht në mënyrë spontane dhe i gjente në një bibliotekë. Ai u arrestua në një banesë të vjetër në prill të vitit 1996, eksaktësisht 18 vjet pasi bënte bomba artizanale. Njeriu më i rrezikshëm i vendosjes së bombave në Shqipëri konsiderohet Julian Sinane, ndërkohë që një tjetër vazhdon të vërë bomba dhe të vrasë njerëz. Ky i fundit ende nuk është i arrestuar. Bombabërsi nuk është profesion. Bombabërsi është një vrasës, njësoj si ai që e porosit dhe njësoj si ai që e vendos atë. Natën e mirë dhe pa çifat. Thank you.